Kreu i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve Ilirian Celibashi bëri me dije se do ketë kërkyerje të pamjeve filmike gjatë numërimit edhe nga vetë ky institucion, pasi PDDLS kërkuan pamjet e Kamerës së Sigurisë gjatë mbledhjes së martës, ku miatuar rezultati përfundimtar për partitë kandidatë për 11 qarqe. Celibashi tha se ne disponojmë të gjitha pamjet filmike dhe do bëjmë kërkyerjet tona. Te edhe interesi të çdo subjekti zgjedhor, edhe KQZ ka interes që të shikojë se si ka qenë sjellja e komisionerëve antarve të grupeve të numërimit në procesin e nxjerrjes së rezultatit. Ne disponojmë të gjitha filmimet e kemi bërë publik të fakt të numërimit të fletëve të votimit dhe do bëjmë edhe në këqyrjet tona dhe së bashku me të gjitha ata të interesuar do t'i adresojmë kryesisht në organin e prokurisë të gjitha ato gjetet të cilat konsistojnë në mos përputhje të asaj çfarë duket në pamje filmike me ato çfarë kanë pasur në tabelën e rezultatit. Nëse ndonjëri prej antarëve të grupeve të numërimit apo antarëve të KZZ-s e ka menduar si një gjë që kjo do të kalojë, nuk do të kalojë. Ju jeni dëshmitar për ato çfarë jeni dëshmitar, edhe ne për ato pjesën tonë. Kështu që të siguroj dhe të garantoj që nuk do të jemi indiferent në këtë çështje. Krye Komisioneri Celibashi sqaroi dhe mënyrën e hedhjes në sistem të rezultateve nga çdo KZZ. Sipas tij, hedhja e rezultateve është bërë manualisht nga operatori dhe ka gabime njerëzore.